çdo qytetar plus 18 vjeç mund të bëj dozën e tretë të vaksinës nëse ka kaluar 6 muaj nga aplikimi i dozës së dytë. Situata epidemiologjike do të diktojnë edhe masat në vijim që padyshim do të rivlerësohen, do të rishikohen, duke udhëhequr ashtu sikur se kemi bërë që nga fillimi i kësaj pandemie, nga vetëm një interes, që është shëndeti dhe jeta e qytetarëve.